Për qytetar, nuk do të bëj as replik me asnjë deputet, por do t'ju bëj të ditur ju si shqiptar që reformën zgjedhore do ta bëjnë siç duan këta dhe do ta votojnë siç duan këta. Votat i kanë këtu, jeni të bindur gjithë ju, që i kanë bindur 90 vota dhe do ta bëjnë siç duan këta, por këtu problemi qëndron te ndryshimi që duhet ndodhin në Shqipëri. Besoj që të gjithë e keni parë armikun të Dera, armikun e padukshëm, armikun e shqiptarve, atë që ndodhi panikun dhe terrorin për 18.000 të vdekur, dhe armiku shqiptarve e keni këtu që mungon sot, tjeni të bindur, ky që do të legalizoj ashashin, ky që do të fusin drogën në Shqipëri, sigurisht që i shërben ekonomisë, sigurisht që një të ardhme mund të legalizohet, por jo të legalizohet në kryeministri i ashashit dhe i drogës, i krimit elektoral të 2017-ës, i zgjedhjeve fars e gjitha me radhë, i njeriu që dhe ditën e Europës bëri aktin normativ për kalimin e teatrit për prishje në administrimin e bashkisë Tiranës, se juri gjithë pjesa me madhe Tiranës. Unë vetë jem në Berati. Kush është qendra historike Tiranës? Pra, këta duan të prishin qendrën historike Tiranës. Moskur nesër, se dhe aty në Berat, nëzorit sa përralla para disa vitesh për një osumë, po Moskur nesër të japin truri për të prishur vlerat muzeale të qytetit Beratit, Kalan, Magalemin, Gorisën e gjithë me radhë. Prandaj, veprimet shënjërzore të këtyre janë të mëdhaja. I pat shumë mirë dhe veprimet shënjërzore që përdori policia, jo policia shtetit, por ata të rekrutuar ndaj qytetarëve, ndaj grave, ashtu siç kanë përdorur gazin lociell të marrë nga Kosova kundër njerëzve në pronat e tyre, grave, fëmijëve, gjithë me radhë. Prandaj ka ardhur një moment dhe një kohë që të gjithë njerëzit duhet të ngrihen. Ky nuk ikën vetëm nga pushteti. Ky nuk dorëzohet. E vetmja rrugë është revolucioni, protestat e qëndrueshme. Minutazhi është e vogël, por kjo duhet të ndodhë, se ndryshe këtë Shqipëri po e merr lumi. Këtu po kthehemi në diktaturë de facto.